Ju përshëndes miq të Super Sport, mirë se vini me pamje të drejtë për drejta nga Korça. Në prag të një sfide vërtet shumë interesante të kësaj jave të 24 të kategorisë superiore me Skënderbeun dhe TUT-s, dy skuadrave, të cilat objektivin e vetëm sot kanë marrjen e fitores. Skënderbeu për të qenë përkohësisht në vendin e parë, ndërkohë që TUT-a për të siguruar pikë shumë të rëndësishme për sa i përket mbijetesës. Skënderbeu misin e zëvendëson Jeshanica. TUT-a ku do bëhet teksa ndjen në aksion këtu për ta zonës dhe shkon jashtë e goditje. Çfarë rasti? Menjëherë në minutën e dytë skuadra e Skënderbeut i afrohet shumë pranë golit. Mikrosimi, Kastrati ka dalë i sigurt, por nuk përfiton dot. Nureddin Orelesi. Kine topin i brenda zonës, ka një goditje, por arrin ta ndalë topin. Orges Shei, arrin ka lënë Orelesi, gjithi Ardit Hila. Përvon godas nga distanca. Shkoni për në dy, topë për pas, realizon Musta. Skënderbeu 0, TUT-a 1, në minutën e 21, gjenë golin Emiliano Musta. Në top drejzonës për Salin, nuk ka rrit do gjithë portën Amdi Sali. Ishte pa besueshme. Në ka quar nga pyrë në kraun e djane Gjergji Muzaka. Në cipër kërësuar, një në tomi ditë drejzonës, ishtë pëton nga duar Kastratit, por kërgojnë në pasë në ziku. Simi në kraun e djane kë Kristi Vangjeni, provo nga distanca, pret Kastrati. Një gusimi Sali e drejt zonës, godit e me kokë, pret Kastrati më pas, Lilaj, nuk ka rritë në përfitoj se shduhet. Në bandë Dominikariani, gjithë James, e ka apsirën James, në mi portën e Kastratit. E kërkuar të zgjidhje shka vetë. Për para, ka mundësinë Skënderbeu, Latifi në kraun e djathë. Pasimi e drejt qëndës për James, ka dalë Kastrati, James! Adeni, realizon Skënderbeu, minuta e 6-13, barazim 1-1. Gjithi Prongni, prantia Shanica, i krusimi Prongni, brenda zonës, gëtit me kokë, Shei më pas, nërgohë dhe i top. Qmanqanin, nuk arrin do të godas më pas, përvon e Hila, janë shkuadratit. Qfar mundësie për të udo, për të kaluar avantaj, në minutën e 6-16. E kapë si relativi, provon nga distanca, pret Kastrati. Në kranë e majtë, relativi provon nga distanca, pret Kastrati. Kërkohet da i top drejtë, Amdi Salit. Shtërzuar dhe Kastrati, provon me njerë gje i portën Sali, por pa e dalë dot. Ka para të humbje e golibrit kundështarit të ti, Amdi Sali. Dhe përshëndetje këtu qytetari, nuk ka fitues në këtë sfidë me Skënderbeun dhe TUT-s, barazim 1-1. Përshëndetemi të Super Sport, jemi së bashku drejt për së drejti nga stadiumi Loro Boriçi i Shkodrës për takimin ndërmjet Korabit dhe Tiranës. 11 Korabit, nuk që vjen dhe sjelizimi qytetari Gërën Senimi dhe në këto momente, në këto fillim takimi. Përshëndesh për këtë dalje më parë të Asun Daj, shumë zarit kërëj pasimin e qëndër për Likën, më dhe i tjetër në qëndër, por kemi pozicion pa regull. Është ti pa regull pozicioni. Që me avancuar se shduhet Ede. Një për një me Arifaj, në pasat e një tjetër për Ede, nuk ka mundësi pasimi Ede, provon pasimin e qëndër, Gil Lika! Ragon mjaf mirë, Tedi Laqë në këto moment. Pas goditjes të befasuesh me të Gilman Likës. Dalje Mojse, provon me pasimin e qëndër për Ede, e gjenë një afpirë Eden, shkëm të dalit kërë Ede, një për një me Tedi Lachon, del fitues dhe një tjetër portieri i Korabit. Një afpirë, një tjetër dalje e shpejt, e rezikshme e Tiranës, por dhe një tjetër ragon një afpirë Lacho. Eri merë një afpirë dhe një tjetër Korabit, është Ardit Hoxhaj, shkëm të gjithë të arrinë kërë në të dalje, provon të shtyrë para Hoxhaj, e lëta shme për Sokol Mziu, që në mëci për Korabin, vjena i pasimit e qëndër zonë, vjeni më shumë një goditje e Sokol Mziu. Pa një dalje, nështë të pastudjuar mirë të Ilion Likës. Luan në shkurta zi Danieli Ubani për Sokol Mziu, vjeni kështu me zonë, pas arrin që nëjë Korabi, 1-0, me avantajin Korabi, me gol të Ervis Kajës. Pas një krosimin dhe të zonës nga në Sokol Mziu.
arrit shënoi. Provon pas Mojse me këtë pasim në qendër e merr mjaft mirë Asion Daj, provon shërbim në qendër. Dhe Ede barazon Tirana. Në sekondat e fundit të pjesës së parë arrit shënoi Ede. 1-1. Dy gola të shënuar. Daja haplojnë për Afrim Taku, shkendë në mundësi totale të Tiranës, në kundër sëmë të arritë kryoj Taku, pasimin e qëndër për Ede, nuk ja del do të ambëri dhe t'jap një goditje drejt portës, pas ati pasimin e qëndër. Biot e to, por nuk e mbajnë do të futbolistët vëndas, vjen ky kombinim ndërmjet Likës dhe Mervej, më pas Lika provon të shërbejnë e qëndër Ede, mbana dhe top Ede, lë për Akua, jashtë kuadratit, goditja e Akua, kombinim mjafti mirë. Sokol Mziu. Provon Sokol Mziu, qendrore mbi kuadrat. Nuk ka ndonjë do të shinistronte kuadratin e Ilion Likës. Vjen në pasimin e tij për Emrush Kaloshin dhe arrin shënoi për këtë pozicion pa rregull. I pa rregull pozicioni i Emrush Kaloshit. Do duhet ta rishikojmë për të parë në rast se ka qenë apo jo. Qëndin tjetër. E bjen dhe sjelizimi i gjyqtarit Lorenzo Emini mbyllë takimin ndërmjet Korabit dhe Tiranës, nuk ka fitues ndërmjet të dyjave, mbyllë në barazim. Në Gjirokastër luhet sfida ndërmjet dy skuadrave që sigurisht e nisën me ambicie të ndryshme këtë sezon, por për momentin janë duke shijuar situata të ndryshme. Ju përshëndes miq të Super Sport, ju uroj mirëseardhje në këtë duel. Luhet luftëtari Vllaznia. Është vendosur dhe ka startuar këtë sfidë. Shem të krosim i lartë, del Selima dhe çfarë humbet Lejdi Liçaj. Me portën e boshatisur, thjesht duhet ta ulte në kuadrat atë gjuajtje. Ishin 4 ndaj 4, por rikthehet edhe një luftëtar, Aleksi. Topi tek Liçaj, në krahun e djathtë, pasim Rabazaj, sërish Liçaj, shkon fundore, arrit ta kthejë topin Devi Bregu. Dy mundësi të një pasnjëshme për Vlonjatin. Ndizet sfida. Abazaj, fin dhe ti, pasimi për Reginaldo Bregu. Çfarë mundësie? Devi Bregu. E treta për Vlonjatin, kërkohet të shohim të mundësi, Kalaja tenton pasimin për Bakaj, më pas Bardulla, ka tentuar me të majtë në rritit e zonës, tentoj një të majtë potente, jo i qetë, Cungu, të pishkon të kë vrapi, dueli me Bregu, në gjithësia është në regullë të gjyqtari, nuk ka faul, Bregu e merë topin, një janë 5 jetarë të luftëtarin dhe 3 të Vllaznisë, Bregu, tento pasimin në kraun tjetër, Abazaj, Abazaj, pret Reginaldo qëndër, shërbet, Reginaldo, goditja devijohet. Nuk e shfrytëzon një tjetër mundësi të mirë luftëtari, 5 kundër 3. Vetëm goditja e këndi. Aleksi provon të bëjë gjithçka vetë, Abazaj, Abazaj e kap sirën, Abazaj goditja Selimaj. Tjetër mundësi për luftëtarin. Dominon mbi Vllaznin. Roca Bicaj më pas dhe Bardulla provon mundësinë kundër sulmit 2 ndaj 4, Bardulla pret pasimin, Bakaj, shërbehet, Deris Bakaj, një për një me Bojom, Bakaj dhe do goditja distanca, Ruqi ka pritur, një për një me kundështarin, Shtubina, vendos për para Liçajn, Shtubina, kombinimi me Bakajn, finte, Elis Bakaj e majta Ruqi, reagon, shkëlzen Ruqi, i mohon golin Elis Bakajt, edhe njerë tek Bakaj, posunin shi regull, tjetër grosimi ti, lardë është, topin e shtyllën e dytë, Vecaj Shtubina, mbi kuadrat, ndriçim Shtubina, shënonte në fazën e parë në atë duel të luajtur në Peqin, topi tek Liçaj, pritet krosimi, dhe kjo rrëveshat, reagon Selimaj, çfarë reagimi e rinë Selimaj, njëri veprim më i bukur se tjetëri, ta ndjekin dhe njerë krosimin nga e djathtat të Lejdi Liçaj, gjuajtja ishte me koke, Reginaldos, reagimi perfekt i Selimajt. Edhe njerë për tur i parë, ky moment, u krya për shtypja një roveshate këtu. Nërko që në të mundësi, Liçaj, Bregu, Bregu është në zonë, Bregu! Reagon Selimaj! Devi Bregu!
Kërkoj lafdi personale. Provon rinisjen e lojës, por Emilion Sino zgati dhe sinjalizon fundin e kësaj sfide. Nuk ka fitues në duelin e javës 24 ndërmjet luftëtarit dhe Vllaznis nuk ka gola, ashtu siç nisi u mbyll kjo sfidë 0-0. Ju përshëndes miqtë e Supersport me gëpamin e drejtë për drejta nga stadiumi Flamurtari i qytetit të Vlorës u bë gati për të luajtur ndeshja e fundit për javën e 24 të kampionatit 78 kombëtar i futbollit ton mes Flamurtarit dhe skuadrës së Kuksit. Pritet sjalizimi i kryesorit Enea Jorgji. Sfida që nisë në këtë qaste me tupin e lutin nga qëndra nga lojtarit e skuadrës Flamurtarit. Koshojmë pastion. Ndërko ke gjuajtje e para në kuadratin e burtës, pret Koliqi. Danilo Alves, pas është Neziraj, Fastiu, edhe i dhe për Neziraj, kjo është gjuajtje, topi që të vjot, pas është kjo topi këtyr, që bëjt aty, pas nuk arin që nëve, pas Fastiu, nuk arin të gjuaj. Qfar mundësie për skuadrën e Flamurtarit. Topi lartë në zonë, merë mja fjë Neziraj, topi përbushin pozicion të regull, kjo është gjuajtje. Dhe ka kontroluar mjaft mirë Koliqi. Çfar mundësie për Flamurtarin. Nuk rizikon asgjë, përvon ta marr me duart të top. Danilo Alves. Ato se pozicion qendror. Kjo është gjuajtja dhe shkon në rrjet 1-0. Danilo Alves kalon në përsi skuadrën e Flamurtarit. Ishte një moment që unë e përmenda ylli si Lena, si Asani në atë zonë nuk po bënë punën e tyre siç duhet, nuk po mbulonin zonën dhe në këtë moment e përsëri përfiton Danilo Alves. Shojmë pak të aksion të skuadrës së Kuksit, topin në zonë, Peq, topin në shtyllë, më pas Guri, por ka Flamur të ngjitur lartë, nuk vlen kjo aksion, nuk vlen kjo gol. Ishte një krosim mjaft i bukur, ishte një revizje mjaft e bukur e Peq, por mendoj që do ishte në pozicion e shkoja, kështu siç i duhet këtyre vetarëve. Nuk ka gjuajtje dhe shkon jashtë Neziraj. Vjen na kjo krosim, në shtyllë dy, më pas gjuajtje me kokë dhe barazon skuadra e Kuksit. Barazon në këtë moment te Guri. Është ajo që po theksonim në kraun e djatë, Vornekovic arriti të krosonte dy herë. Në momentin e parë që pozicioni e shkloi Peq, në momentin e dytë nuk e shfryzuan si duhet dhe në momentin e tretë krosi më të vështirë që bëri Vornekovic ishte Guri shtat lart dhe arriti të shënonte. Jo gol që nuk ishte i lehtë për shënuar, por ishte mjaft i vështirë, ishte një gol tipik sërbos. Shem këtë top të lartë edhe në zonë. Ka një tentativë kokë dhe Koliqi. Fantastik në këtë ndryrje. Ishte goditja e qendrën mbrojtësit Leali dhe Koliqi bëri shoqëroi shumë mirë zonën dhe arriti ta prisë ato që po shkonte në trekëndshën e djathtë të tij. Telushi ka një tentativë dhe ka ndalur. Portieri Koliqi në vijën fatale. Pret lushtakun e kraun tjetër, është mjaft i shpejtë edhe një tjetër që dalë mjaft e mirë e Jean Kariokës në hyrje të zonës Peq përballë portierit ka goditur. Fantastik Alilaj. Fantastike kjo sfidë. Janë shkputur shumë të dyja skuadrat, si Kuksi dhe Flamurtari këto momente. Danilo Alves e gabuar në hyrja e Lenas dhe kartoni i dytë i verdh. Kartoni i dytë i verdh për Nias Lenan. Ndër një kohë në maksimum. Llogaritë e Kuksit për Fastioni dalë mjaft e mirë. Ai topi këtu në qendër dhe më pas ai topi dërguar mbi kuadratin e portës. Nga ana e Bushic, por gjithsesi kishte dublimin e markimin mjaft të mirë të imamit. Më pas është Mersini. Pasiu. Vjen një krosim i lartë në shtyllën e dytë. Largon për moment përpiqet Bushic. Lojë që vjon. Ka një pretendim nga ana e vendasve, Danilo Alves provon një driblim. E ka bërë ndryrja e mbrojtësit të Flamurtarin dhe egzageron Jakovljevic. Ndizën gjakrat. E kërkoj të shmangë të Kariokën lojtarin më të shpejt të Kuksit në duel. Kartoni kuq. Ka kartonin e kuq në duar. Provon vendosë më në qëndër. Edhe një tjetër shkodra. Topi për Danilon. Provon këtë gjuajtje. Ai top që qenë hapësirë mes këmbëve të Shamedit. Por i vëmend shumë. E ulë disi ritmin topi. Por për fatin e mirë të portierit Koliqi i shkon në duar. Shkodra. Topi lartë në zonë. Danilo! Koliqi! Fantastik! Sërish i lartë në zonë, arrin të largoj Guri, Shkodra, kërkon hapësirë, Mersini me këtë gjuajtje, përsëri jashtë, por për vetëm pak centimetra,
Dhe vjen në asjele zimi kryesorit e Nea Jorgjin bëllë pa fitues kjo super ndeshje mes Flamurtarit dhe Kuksit. Rezultati balabart 1-1, golat Danilos minutën 37 dhe Gurit në minutën e 58. Ju përshëndes miq të Super Sport, mirë se vini me pamjet e drejtë për drejta nga qyteti Laçit për këtë sfidë vërtet tepër interesante të javës së 24 të kategorisë superiore mes Laçit dhe Partizanit, dy skuadra me objektiva krejtësisht të ndryshme. Laçi që synon pikët e mbijetesës sot, ndërkohë që në kraun tjetër Partizani kërkon të përfitojë nga gabimi Skënderbeu dje, por pse jo, ndoshta të shpresojë të një hap falës të skuadrës së Kuksit. Në katër ndeshje të radhës starton sfida në Laç, Laçi Partizanit, shumë se çfarë do ndodhë këto 90 minuta. Rime kok Ramadani e Kuban e mbron mirë topin, kërkon të avancojë Rugadel, do të mbështet dhe Çetković. Tjetër krosimi i tij brenda zonës e Kuban me kok dhe realizon. Por ka një flamur lart, nuk vlen goli. Në minutën e tretë është anulluar ai gol. Se ka dhe probleme për Kalebe Kuban, ky është momenti si dyshimt. Kërkohet hapet loja drejt kraut djathtë për Nikën, kupton gjithçka nga Fili Ibrahimi, pas trashi fiton përpara drejt Kalebe Kuban. Në këtë duel me Qaqin regjiston nga Fili Kuban brenda zonës e Kuban godet pret Selmani. Shkoni Samir regjiston në këtë duel me Qaqin që rrëzohet, më pas godet por me këmbën e majt. Edhe tjetër drilon Musaj, vjen krosimi drejt zonës. Rrimë kok Vila më pas Kanapari. Provon një rrëveshat, por krosimi trashi i lart brenda zonës me kok e Kuban. Pret Selmani. Që në dy kohë ka arritur ta ndal topin. Pra i parë për presidentin Gazmen Demi. Provon nga distanca Yunusi e dobët e goditë e tim në pas Lulaj. Tu ka arrin të përfitoj. Emiliano Vila, Çetković, provon godas, Çetković, mbi portën e Selmanit. I tupi qatë për para drejt, Kalem e Kuban, përpiqet ta mbrojë Kuban, godita me njërshme Kuban, shkon jashtë. E pa besueshme, srisha i, Kalem e Kuban, nuk arrin do të realizoj. Është rëzuar, por nuk ka asgjë të gjyqtari, këmbgulje Kuban, e prekë të mërbara, më pas Mazreka, i tupi në shtyllë. Dhe pa besueshme çfarë mundësie për skuadrën e Partizanit në minutën e 54. Tupin të majtë e këtrashi Mazrekaj. Çetković e kapë sirën, provon pasim të reke Kuban, realizon, por ka sërishi flamur lartë. I pa regull pozicioni për Kaleme Kuban, golit dytë që anullohet që në muzit Partizanit. Mikrosimi drejt zonës me kok Mensa mbi portën e Alban Hoxhës. Në rast i parë rrezikshëm për skuadrën e Laçit në minutën e 66. Mikrosimi trashit brenda zonës, ka ngutit me kok dhe shkon rrjet, realizon Gzim Krasniqi. Minuta e 68, Partizani kalon avantazh. Me anë të Gzim Krasniqi shkon të ndaj Gzimin e Digoli me Suleiman Starovën. Laçi 0, Partizani 1, shblokohet më në fund kjo sfid. Një kursim në pas, mbi portën e Alban Hoxhës. Çfarë rasti për skuadrën e Laçit. Sergio Junior, ajton drejt zonës, Ansinika ka një prekë më pas. Provon Godas, më pas Shala, e ndalë Alban Hoxha. Pas i pasimit Mensa, nuk ka rritë të shfitoj që duhet atë mundësi. Arë për Shala. Çfarë rasti për Laçin për të barazuar gjithçka në 1-1. Nga zonë e tyre të kujsht, Sepgjini, lëtar e fundit, u mbetë gurin për të pas e ka marrë domin Trashi. I thi Lorenz Trashi, findet i njërë zonës Trashi, provon Godas, pret Selmani. Çfarë mundësi për Partizanin për të realizuar dhe golin e dytë. Ishte ai humbje ekuilibrit nga ana e Sepgjinit, më pas i topi humbur por Trashi, edhe pse provoi, nuk arriti dot të shënonte. Vet gati gjyqtari Edvard Shëllej, topi e Kuban. Dhe mbyllë këtu në Laç, fiton minimalisht skuadra e Partizanit 1-0 me golin e Gzim Krasniqi, një fitore ka përshtimin e merituar, por me vuajtje në fundin e sfidës, sepse rrezikuan shumë që psonin golin e barazimit kusht.